Erjon Velia ju betua pas dite në kësaj të marte për një mandat të dytë në krye të bashkisë të Tiranës. Betohen. Gjatë fjalisë të të parë si kryetari bashkisë më të madhe në Shqipëri, Velia i soli në vëmendje situatën në të cilën e gjeti bashkinë 4 vjet më parë, dërsa u zotua se do të vijojë me përkushtim maksimal për punën në transformimin e Tiranës. Jam sot shumë krenar që Tiranën e kemi kthyer në një qytet shumë cilësor për fëmijët dhe do doja që të kishim gjithmonë parasysh në gjithë vendimarrjet tona. 17 shkollat e reja janë punë sipër, ne kemi ndryshuar ligjet urbanistikës, çdo leje tani jo vetëm taksohet më shumë ndërtuesi, po kushtëzohet me marrjen e tokës së pandërtuar në dhurat, pra në pronësi të bashkisë, për të siguruar që të njëjtën gjë që po bëjmë me shkollat, të bëjmë dhe kopshtet edhe çertet e Tiranës. Betohem përpara jush që do të bëjmë më të mirën për Tiranën. Betimin e kryetarit të bashkisë paraprijë konstituimi i Këshillit Bashkiak të Tiranës, ku kryetaru zgjodh zëvendës ministri i drejtësisë Toni Gogu. Kryetar zgjidhet zoti Toni Gogu, përfaqësues i subjektit politik Partia Socialiste. Në detyrën e nën kryetarëve u zgjodhën Vjollca Brau dhe Luan Bregasi. Në mbledhjen e parë të Këshillit të Ri Bashkiak ishte i pranishëm edhe kryeministri Edi Rama, i cili listoi një sër projektesh që do të gjejnë zbatim në 4 vitet e ardhshme. Piramida që duhet hapet për të rinjtë e moshës së aplikacioneve digitale. Kampusi i ri universitar, teatri tjetër kombëtar, se kemi edhe një teatr tjetër kombëtar që duhet nis ndërtohet për fëmijët. Kopshti i ri zoologjik, unaza e madhe, ajo që shtrihet përtej unazës re dhe lidhet me bregun e lumit. Parku olimpik që duhet plotësohet me pjesën ende të munguar. Sheshi Nën Tereza që duhet të këmbësorizohet. Përfundimisht dhe plotësohet edhe me godinën e re të Akademisë Arte. Rama ju përgjigj edhe akuzave të opozitës për lidhje me oligarkët, duke folur me gjuhën e shifrave. Kryebashkiaku i dështuar që përmes një tatpjete nga humbja në humbje kërkon të ngjitet dhe të bëhet kryeministër, i dha 880.000 metra katror ndërtim në vetëm 85 leje. Ndërsa kryebashkiaku ynë, që sot nis zyrtarisht mandatin e dytë, firmosi 130 metra katror ndërtim më pak për 100 leje ndërtimi më shumë, për më shumë ndërtues dhe natyrisht dhe për më shumë banor përfitues. Tani më falni, kush është i të ashtu quajturve oligark dhe pasanikë?